sa ju kam përgjigjur konkursit, sa ka qenë interesimin këtë rast dhe kush do t'jen pjesëmarrës, në cilat vende të rajonit, po edhe më gjërë. Pasi realizuam 2 vite dhe kishte një pjesëmarrje kaq të madhe, sigurisht dhe ata fotograf që konkuronin, ata i lajmëronin shokët e tyre, ata fotograf që marrin çmime, do më thonë, kemi edhe ndarjen e çmimeve këtu, se është ka karakter garus. Në këtë vit kemi pjesëmarrje akoma më të madhe, kemi 150 aplikus prej afër 16 shteteve që janë konkurim njëra me tjetrën. Duke filluar nga Australia, shteti më i largë, India, Tajlanda, Italia, shtetet e rajoni Shqipëri, Indonezi, kemi Macedoni, Kosovë, Serbi, Bosnje, Kroaci, gjitha këto me radhë. Po, evenimenti nga kush për krahët dhe si kush e ndimon, kush është nikoqiri i këti evenimenti? Ky është edicioni 3 që ne kemi një bashkëpunim me Këshillin Kombëtar Shqiptar, që në fillim kur e paraqitëm projektin aty, ata na përkrahën. Ishte ide që i pëlqeu dhe atyre dhe na përkrahën. Po këtë vit vjen të përmendet që kemi në do të jetë prezent dhe ministri i Shqipërisë Erjon Veliaj, që kjo është një konkurs që duhet gjithë si fotografët që merren me fotografi që ka të shumë në vendin tonë dhe kanë mjaft talent, gjithashtu edhe fotografët tjerë që janë nga rajonit të konkurojnë në këtë ekspozitë, se është në të mirë të vendit edhe është një ekspozitë që ka vlerat e saj dhe po vazhdon traditën çdo vit më shumë duke u bërë më cilësore dhe duke arritur edhe më nivele më të larta, që po përkrahet nga shumë fotograf nga shumë vende të ndryshme dhe fotograf me emra të mëdhenj që dërgojnë fotografitë në këtë konkurs dhe pse të mos artin e tyre çdo fotograf pse mos ta ekspozojë në këtë konkurs. Pse mos i tregojmë edhe botës që Preshova nuk është vend vetëm i luftës, vend vetëm i trazirave, por të është vend që ka artist, edhe punojnë për luginë, punojnë janë për veten që ta promovojnë edhe veten e tyre, jo vetëm rajon, por edhe në botë.